Uji në kafe në shijuan në sy të kamerave gjatë raportimit të drejtorit të policisë. Por kur u mbyllën dyert për media, po thuhet se kryetari i Komisionit për çështjet e sigurisë ato i shoqëroi edhe me cigare në këtë sallë të kuvendit. Madje Beg Berisha u akuzua nga deputeti vetëvendosjes Enver Dugolli edhe se reagoi ashpër kur ju tërhoq vërejtja. Në momentin që mori vërejtjen nga deputeti Dimal Basha që ta fik cigaren, ai lere që nuk e fiki cigaren, po të me sjellit e tij tregonte një sjellje te njeriu të fort. Ky pretendon se u kërcnua prej tij. Më drejtohet se vetëm je i smuar, je keq me shëndet, se ty ta kisha tregu vendin tani këtu. Berisha i mohon krejt këto. Shone du me pyt, du me thonë, qëfar problemi ki tash që më tonë. Të më thonë, dash me morë naj vot, del raj naj kun tjetër, a gjoj naj form tjetër. Për të, këto akuza po bëhen për përfitime personale. Deputeti Dugolli e ka problem shumë zgjedhjen edhe një mandat. Edhe tash zgjedhjet janë afër, këta kanë dështu në çdo aspekt. Dugolli u zotua se do të kërkoj nga kryetari dhe kryesia kuvendit masa disiplinore, ndaj deputetit Aleancës për ardhmërinë e Kosovës.